pyetja e ajme është ta do të krijojë që të një pajtueshmëri me Galniu. Po po, ne, unë thash edhe më herët me Galniu, unë s'kam gjë të keqe, as nuk ka bëj gjë kur njëta si kum bëj gjë. Po ai është më në mua uniformir, më përdor pak si ndryshe, që aty si jam, më din kam pak edhe tjetra punë është që të zakin e kam vrapa faj. Të zakin nuk i ka hak. Unë më një bëbë që ajo dek, unë i bëjbë me 400 pleqë, që të zaki nuk ko gisht në të tatina. Unë i bëjbë me 400 pleqë, me që shpojnë ta me 24, le të merë kanë dhe unë, le të djenë kur dhe unë me 400 pleqë, rrush dhe shaciri nuk ko gisht në punë. Mirë, kur ka dalë Nazim Blaca në publik? Unë s'kam qenë të në të kujtë. Ti ke qenë në atje? Pa, s'kam qenë. A ke ndëgju për këto raste atje? A ke besu në këto raste? Vëllaj, unë tash nuk e di, unë pak, se më shtipi më vike për i tuj. Pa. E ka pak shena për shtip, do asi, po, unë atë nuk e di këto, a ishën pas... Ta shefa të maj, ishën pas me telefonar më trapozi, ishën pas pëtjel, qas këshën pas bon. Po tash, s'pe dhjet, tash vjen, ka dalë dole, drejtësia, i sjetë binë sa në të rezi, ka dalë dole. Ta le të menojnë që është dojnë, po sanët kanë me dalë krejtë. Pse i shqetësum, brej? Jo, për zotën, po, unë jam i shqetësum, po të kalëzaj, se mu më ka brej shumë, se unë e këm prit, nga një, mu ku më ka përmen në emrin e nëngjeq, për punën në rëzhdift, unë e këm prit, që gjykota mu më në thirë pytje, se tash, në gjykota me ta përmen në emrin pytje kësh, gjykota s'ka qore, pa të thirë ty me pytje. Pse s'kan thirë ty? Po, nuk e di unë atë punë, pëse s'm'kan thirë. Unë e këmë pritë, tash, kur të të ashtu, du të me thirë që kota më vetë mua, a është të vërtit që kje që pojatë ka një aja, mu kur së më thirë i kërkush.